Meti, drejtësia po funksionon apo jo? Ata e din shumë mirë. Sepse eksponentë ndryshëm të Partisë Demokratike t'japin përgjigje ndryshme. Thjesht do vi kjo pyetje, thjesht ta përfundoj. Ata e din shumë mirë se ku e kanë problemin penal ata. Se prandaj Edi Rama don të ndrojë kohën pas 13 vitesh pushtet. Se e din që ai do kap. Ai e din që brenda vitit ai personalisht do ketë probleme me organet e drejtësisë. Dhe po ndron ligjin që ai të ketë mundësi të vënë një farë mburoje të vogël, se mburoje e vogël është se dhe kjo ka përcjell, që ai të mos kapet. Se e din ai, se të kishte qenë vizion politik, do ta kishte bërë të ndryshim që vitin e parë, vitin e dytë që është qeveri. E ka vizion, e ka program, unë mendoj, kam këtë ideologji do ta ndronte. Mbas 13 vitesh fuqi kujtohet? Tha që reforma e drejtësisë është investimi ynë. E bëri Partia Socialiste. S'është e vërtetë. Kanë bërë partnerët ndërkombëtar. Ata kanë investime kryesor. Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Kjo është e vërteta. Sepse kanë Partia Demokratike. Ai ka pas një kontroll të lartë. Nuk po them që është i tij, po them që ka pasur një kontroll duke marrë parasysh gjithë situatën gjeopolitike që ka qenë. Pra ka pas një akses të lartë pa të mbajtur. Ka pas një akses shumë të lartë. Dhe ju e dini politikën Biden, politikën Soros e ndihmoi shumë dhe shkum në këto elemente dhe u çuan gjitha gjërat në maksimumin e kohës. Kur fillon ndodhen arrestimet dhe goditjet e Partisë Socialiste nga GKK-ja, SPAK-u, sistemi i drejtësisë. Themi në epokën tonë. 25-ën. Pse jo 24? Pak nga organet e drejtësisë ka ardhur justifikimi që u desh kohë për të bërë procesin penal hetimor. Jo ja japun një pse e kishin larg sharrën për ta parë që s'është incineratori aty, që na zhdukurin se ka ardhur Hudini edhe e zhduku incineratori. Që s'është fare aty, e kishte vështirë ta dinte këtë, se pa mend për këtë incinerator pa nuk e dim se kush është pronari. Ca vite u humbur, nuk e dim kush është pronari. Po ti bën pagesë mo zotri. Ti çon pagesën me bank, nuk e din ku ja çon ti këtë me bank. Kush i merr këto? Po ndalo pagesën, dakor, nuk e di kush është pronar, ndaloje pagesën. A dini ju që sot 2006 ende s'janë ndal pagesat? Vazhdojnë pagesat. Prandaj unë them, unë nuk jam me parimet bardhë dhe zi, unë nuk shkoj me parimet, unë do i qëndroj pronësim zotit Kate Self në këtë drejtim, i cili thot, po, është e vërtetë reforma në drejtësi është investimi ynë, ju e dini zoti Kate Self është kryetari non komitetit për Europën dhe këtë diskutim e ka bërë në 2 dhjetor të vitit 2025 në mbledhjen zyrtare të Këshillit të Zgjedhurve për politikën e jashtme. Pra ky është qendrim zyrtar, nuk është thjesht diçka siç po bëjmë ne sado serioze këtu më, po prap mediatike mbetet. Jo, kjo është zyrtare. Dhe thot, po, në Shqipëri ne është investimi jon reforma në drejtësi, por ka ardhur koha të masim performancën. Pra, ne investojmë, po investimi mund edhe dështoj, kush merret me biznes e din, jo detyrimisht deli suksesshëm. Dhe performancën tonë me kriteret që shohim ne sot, neve shohim që nga rreth 15.000 dosje ka shkuar 200.000 dosje. Dhe koha mesatare e pritjes së qytetarit të Shqipërisë për drejtësi është nga 8 deri 15 vjet. Atëherë, dhe unë po citoj fjalët e tij, dhe kjo minon besimin e qytetarit tek ligji, minon sundimin e ligjit dhe minon reformat e qëndrueshme afatgjatë. Dhe ne kemi nevojë thot për riformatim dhe për rikonceptim dhe rirregullim të elementeve. Pse është krejtësisht normale, një institucion, gjërat që s'kan funksionuar në institucion, ndrohen, përmirësohen disa elemente. Nuk kanë nevojë të gjithë institucionin tokë.